Shtetasi portugez i vënë në akuzë për vrasin e biznesmenit Ardian Nikulaj me 19 prill të vitit 2023 në Shëngjin, ka mohuar sërish të ketë lidhje me ngjarjen. Star Plus ka zbardhur dëshmin e 28 vjeçarit, i cili u pyet për rreth 3 orë në drejtorinë vendore të policisë Lezhë nga oficer të krimeve të rënda në policinë e shtetit, ashtu si edhe në seancën gjyqësore për rivlerësimin e masës së sigurisë në gjykat, pas ekstradimit të tij nga Maroku. Sarajeva ka deklaruar se ka qenë për pushime në Shqipëri dhe se nuk ka lidhje me vrasin e biznesmenit Ardian Nikulaj në Shëngjin. Pas marrjes në pyetje në masa të rrepta sigurie, ai u transferua sërish në burgun e Reçit në Shkodër, ku po qëndron në paraburgim në pritje për të përballur me drejtsinë. Portugesi Ruben Sarajeva u ekstradua në Shqipëri me 31 dhjetor të vitit 2023, pas vendimit të gjykatës së Marokut, e cila pranoi kërkesën e autoriteteve shqiptare. Po për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj në Shëngjin janë arrestuar në Angli 3 shtetas britanik dhe Edmund Haxhia i dyshuar si porositës i këtij krimi. Edhe për këtë të fundit autoritetet shqiptare ka ndërguar kërkesë për ekstradimin e tyre nga Britania në Shqipëri, por ende nuk ka një vendim.